Shteti i Suedis duket se po bëhet parajs për të jetuar. Kjo për faktin se në këtë vend kanë filluar të mbyllen edhe burgjet pasi nuk ka më të burgosur. Vetëm kohët e fundit, 4 burgje janë mbyllur për këtë arsye në shtetin Suedez, që nga viti 2004 numri të dënuarve me burg ka rënë me 1% për çdo vit. Madje përgjatë viteve 2011-2012 kjo rënje ka qenë 6%. Interesante është se edhe strukturat suedeze nuk janë në gjendje që të japin një shpjegim për këtë rënje të numrit të krimeve. Sipas drejtorit të përgjithshëm të burgjeve suedeze, kjo mund të jetë lidhur me masat paraprake që merren në lidhje me rehabilitimin dhe parandalimin e krimeve, por edhe për shkak të faktit se gjykatat nuk dënojnë më persona me probleme me drogën, kjo pas një vendimi të vitit 2011 që legalizon përdorimin e një grupi të caktuar të tyre. Sipas International Center for Prison Studies, Suedia zë vendin e 112 për numrin e të dënuarve, ndërsa në vend të parë janë SBA-t, në të dytin Kina dhe në të tretin Rusia.